بسم الله الرحمن الرحيم. Nejemi shqiptar, nejemi shqiptar, nejemi ai populli i cili popull e pranoi islamin. Neve na ngjajn vetëm disa popuj në botë për ka pranimin e islamit. Neve nuk na ngjajn disa popuj për ka pranimin e islamit. Neve na ngjajn populli i Malezisë për ka pranimin e islamit. Populli i Indonezisë për ka pranimin e islamit. Neve na ngjajn popujt e Afrikës së mesme ata të Nigerisë atje. Neve na ngjajn për ka pranimin e islamit ato popujt e largësive ku s'ka mrisht ushtria islame kur, atje ku fjala një herë e folën me të parën e pranuar. Ne jemi të kësaj kategorie. Neve na kanë mësuar që prej kamveriu se ne pas kemi pranuar islamin me dajak. Pra shqiptarët që kanë gjengën muslimanë të dajakut. E pastaj sigur shka e mësum darwinizmin gabim, sigur shka e mësum sendet qera gabim, sigur shka e mësum majmunizmin gabim, e kemi mësus i gabim se edhe islamin e kemi pranuar, ashtu që na kanë mësu se gabim e kemi pranuar. Unë do t'ju sjell një argument shumë të thjesht, të cilin e kam thënë me një tribun në mesin e vëllezërve të mi në Kosovë. Ne shqiptarët, ju do të marrni prej sot në këtë, sepse kia është argumenti i paluhatshëm shkencor bindës edhe heshtës. Ju gjithmonë të mbani në atë, me qenë se shqiptarët jetojnë në Ballkan, në brendinë e Ballkanit. Ata janë zemra e Ballkanit. Është e vërtetë se ato janë zemra edhe mushkënitë edhe palca e Ballkanit. Ato janë edhe njëjtën kohë truni i Ballkanit. Trumë më të pastër se atyre në Ballkan nuk shihet edhe nuk do të ketë nëse nuk jetë kështu i freskët dhe nuk u turbullojnë qirët. Të nderuar të mi sot në sallë këtu, me qenë se shqiptarët e kanë pranuar islamin me dhunë, evlijat e parë në Ballkan do të ishin bullgarët. Sepse islami ka ato ka ardhur. Ati pari kanë kalu ata. E pastaj Maqedonët edhe qerë me radhë e kujshitë tonë, ata do të ishin musliman para nesh. Mirë po. Numër 1, nësë jemi musliman prej Turqelive, nësë jemi musliman prej Osmanlive, përveshse me madhësir, me numërin e madhë, absolut, neve kemi pranu islamin në shekullin 8, të erëzon. Ati 800 vetë pasis a Ali Selamit, 200 e disa vjetë mazdekës e Muhammed Mustafa, sallallahu alaihi wasallam, ne kemi populli jonë fillon me pranu islamin. Nga tregtarët që kanë dalë me shit islam, në Zarë, në Dubrovnik, në Tivar, në Vlorë, në Durrës, nga këto skele, nga këto limane detare, edhe ne pra kemi qua që nga kultura jonë, neve ne kemi dërgua që nga kultura jonë asaj kohë, në qytetin e Trablusit, në qytetin e Jafës, në qytetin e Bejrutit, në qytetin e Posaidit, në qytetin e Iskenderijës, atje ato njerës janë taku me njerës të tonë në ndrimin e sendeve kulturore tregtare, na lama që e diqka ato prunën të na, shqiptarët janë të parat që e kanë pranu islamin, nga vetia e lartë që e kishin për ta kuptuar më një herë fjalën e urtë dhe fjalën e drejtë. Si ka ardhur deri te kjo? Të nderuar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai që ne për ta imituar sot këtu, ai ka thënë me një hadis të vetin kështu. Leysa al-muslimu men salima al-muslimun min lisanihi wa yadihi. Muslimani është ai që njerëzit janë të lirë nga goja dhe dora e tij. Këta mendja e shëndosh e refuzon e e pranon. Këta mësime kanë mërinë të na. Këto janë mësimet për këja kemi pranun në islamin. Musliman është ai që njërzia është e lirë nga dora dhe goja ati. Ka thonë, musliman është ai që i donë qetrit atë që i donë vetës. Këta shqiptarët kanë pas me djetë të lartë me pranu. Kurse tjerët, po e bajnë kështu tash. Nëse dojmë me ditë kush janë shqiptarët dhe dush, kush janë tjerët për rreth. Tash po qomi prej kësaj sallë si jemi kështu. Edhe po shkojmë për shembull në Nish. Edhe atje po thojmë kështu, musliman është ai i cili njerëzia është e lirë nga dora dhe goja e tij. A ka atje kush e kupton çka po folim? Asnjë, unë këta kur e them, nuk e them për të nënshmu një popull, po e them këta se kjo fjalë qarkullon që 600 vjet këtu për s'pat kush me kuptu. Nuk pat kush me kuptu. Në fshatë Ramanli, atje ku jetoj unë, ai dritarja e xhamisë, po i shihen e ka ortodoksë. Dritarja e xhamisë në oborën e kushirë ortodoks, aja s'njëherë se ka pasë se shka po folën, aja i kur s'kan dëgju se shka po banë, s'njëherë se din shka është diskutu, sepse për t'i kuptu vlerat e një fjales, fjales se vërtet du t'me i falë t'i shka, du t'me i falë t'i shka se fjale. Neve faktikisht islami në kathirë, që tri sende të cilët ne i posedojmë, t'i falim fjales se vërtet. Ne shqiptarët e kemi ba këta, për këta jemi muslimanë na. Cëllët janë ato tri sende që ne i kemi falë ato fjales se vërtet. Tri komponenta, tre sende i posedojnë njeriu,
të trija të dojnë ushqim, të trija të ushqim veç e veç. A njeri u posedon trunin me të cilin duhet të ushqen me ushqim të veçan, a i posedon zemrën, do në ushqimin e veçan, dhe a i posedon pastaj barkun i cili duhet të ushqehet me ushqimet e veçanta. Ushqimi i barkut të njeriut, është ajo që njeriut duhet të hanë nga provimet të toksore me kusht që të jenë halal. Ushqimi i zemrës të trunit të njeriut, është ushqimi në shkollë. Ajo tonë vetëm dituri dhe qëtërsen nuk njefë, por ajo tonë dituri të vërtet të bazuar në argumente shkencore, të cilat argumente mas luhatër për atë diqiti të mësosh. Këta e tonë trunit njeriut, kurse zemra tonë ushqimin e vetë, ushqimi i zemrës është besimi në Allahu në vërtet. Nëse këta si a ke dhanë këtë ushqim zemrës, njënën e kë ushqi qëtërën e ke lanë unë. Nëse i ke fri barkur prati mund të bësh 100 kg, por në kokë mund të jesh si ajo karikatura, të cilin në e paraqiti një karikaturist shumë i bukur modest, kur bani një njeri i paradirve të universitetit, me bark të madhë kaq, por kokën e kishtë në sagrushti. Pasi që ai kaloi kadera universitetit 4 vjetë, andej universitetit e vizatoj karikaturisti me një bark të zbeur shumë kokën kaq. Që ka ba në fakultetaj? Në atë fakultetaj rriti kokën me argumente, ka ushqi trunin mirë. Shkollimi, islami, ka ardhë për të në ushqi trunin me dituri, të argumenteve në baza shkencore. Ai erdi neve që në atregon shka me ngrën dhe erdi neve që të në ushqen zemrën me besim. Të dashur të mi prezent, Allahu Gjelle Gjelaluhu ve Gjelle Shanu prej neve këto tre instrumente madhore që ne ka falë, ne ka porosit që ti përdorim mirë, të mos i kesh përdorim, ata me sheku janë kesh përdorim. Po flasë edhe njëherë për shqiptarët në lidhe me tre komponente që i fola, zemra, truni dhe barku. 100 vjetë me rallë prej vitit 1900 deri tash, 105 vjetë me rallë, është i vetmi popull në botë, edhe unë nuk jam këtu për t'i dhënë popullit tim komplimente, sepse ai meriton edhe kritika, por unë jam për ata këtu, jam për t'a thënë hakun, jam për t'a thënë të vërtetën, si gjithë ata që kanë folë para me edhe ata që do të folin, këti populli ju kanë thi 1750 minare për një orë, prej ora 12 dhe ora 1. Këti populli ju kanë thi një datë prej datave 218 minare me gjithë gjamit me një kohë prej kohave. Këti populli me një kohë prej kohave ju kanë thi 57 minare, ajo ishte shumë frikë. Këti populli ju kanë mlel 650.000 sofra. 650.000 sofra prej shtëpive dhe ju kanë djegë në zjarë, sepse kjo në qenë nga kulturë islame e ju duhet të anin të volin për të banë më modernë, për të banë si qërën. Këto kejti kanë do të i poble e më në fund, a i tash po e therë e zanin, a i tash po e falë gjumar, a i tash po e formon kuvendet, a i tash shka po formon bi gjitha këto sende, a i po e formon shtetin e vetë. Kur donë Allahu me ndonë diqka, mos me ndonë dikush se mundet mi dalë ka shi vendimit Allahut. E me e zëmbrapës atë vendim, e me ndryshu atë vendim. E prej vendimeve të Allahut për këtë popull, shqiptar, është me pas musliman, edhe me pas hoxhallar dhe uleman këtë popull, e me pas gjim islam këtë popull, edhe pse dikujt i pengon. Edhe pse dikush e alarmon. Edhe pse dikush mundohet me nalë këtë hof edhe këtë këthim. Mirë po Allahu ka dashi pës asoj që e shojmë na, se në këtë popull ka me metë këtë islam. Sa me e madhe po bëhet lufta, aq me i madhe po bëhet interesimi. Sa ma shumë për i bin topit, qa që ma nalë për kësen topit, elhamdulillah Allahot.